shembull nga veteranët dhe nga shtresat e ndryshme kemi një opinion shumë negativ për emërimin e ushtrusit detyrës të drejtorisë politikore të Kosovës, si që është Shpend Mazhuni. Ka konsideratat e tila dhe shumë të shemëtëm rrëth prindit e ti, babasë të ti që ka qenë në bashkëpunëtori i Udbës, dhe njerëzit që vinë në pozicionet e tila iritojnë masën, dhe kështu që të thrasësh popullin në bashkëpunim me policinë, dhe vendosish njerëz të dyshim me biografit e lëndushme në kryet të saj, është një gabim, po një nuk e din, këte a ka bo e Oleksi, apo qeveria, është mirë që të prononcohen dhe të thonë realitetin, a jenë këto të vërteta që qarkullojnë apo jo. Jemi për ato që të aprovohet edhe ligji për pasurit e paligjshme,